programa ju them juve që jeni përgatisht para ekranit, përgatisht studios Diaspora Show në Radio Televizionin Syri Blu. Kësaj radhe, më të vërtet, kam një emocion shpirtëror, sepse një vit vetëm e lam pas, dhe sante nuk të t'i drejtohem ndo një këngëtari, apo këngëtare, apo dhana sirtas, që t'i them mirë mbrama, për sante kam tëftuar, pra këtu në studion tonë, gjendemi përkatësisht një pjesë e ekipës së Radio Televizionit Syri Blu. Me këtë rast, për të mos zgjatur shumë, për t'ju lënë hapësirë që secili nga ne të bëj një përmbledhje të shkurt të vitit që po lëm pas, dhe pse jo, të shpalosim diçka nga dëshirat apo dhe ëndrat që kemi për vitin që do të vi 2017. Mirëmbrëma ekip, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Më të vërtet, nuk është hera parë që ne ulemi kështu së bashku, sepse ka hera tjera kur ne mundohemi që të gjejmë kohë dhe të jemi afër njëri tjetrit dhe të kalojmë deri në orët e vona kohë së bashku. Po sante, si pendini vetën këtë ambient festiv? Po filloj unë, shumë emocionume. Edhe po e gëzume, shumë shpesh kom të shirëm më bashku me gjithë, po mungesa a kohës ose organizimev, rrëthë emisionev nuk në lejon shumë hapësin. Vjen mira, ndolin që nam ledhe bashkë. Êshtë knatësi me të vërtet që t'jemi, po jam duke shiku musën, sepse një njeri që rrinë i heshtur ka shumë për të thënë. Ja, dhe nësë kom që me thonë ma shumë, ndihem shumë i knashtë. Jemi një ekip me të vërtet që javlen të thëmë ekip. Kena pasë dhe mas marveshja dhe gjitha të sene mirë për më funda pet kena realizua qëllimin që kena pasë. Edhe unë i falemderoj edhe njërë këtë komplet ekipin, drejtorin për këtë organizim diaspore shumë. Pasi që me të vërtet më vjen mirë që krahu jemi majtë dhe krahu jemi djathë, sa në të do i klasifikojnë këtë mënyrë, krahu i majtë u deklaruan se janë këtu me vetë dëshirë, e mua gjithmonë me keqardhjem duhet që pak ta nashkaloj dulin, që ti drejtohem qëndresës. Të dëserë të jetë gjithmonë në fundë, Andolina, sa doble. Po këtë drejt duli, por me të vërtet edhe sa në të duket mjaftë e haresh me qëndresa. Njëse ke ardhë. Jënë mësuar me të pa gjithmonë si kulumrije dhe me të vërtit. Atërë... E vashtu së po dalën shumë për kulumrije, se ku që si kulumrije. Qa me thonë, një matë mirë të gjithë jam e gëzush me kur t'ju shaku ti një mirë. Kjo vlemë për mu. Që kom një ekip të aman që shduhet edhe ju krasoj motra vlasninja. Të duham shumë. Edo një ve. Po që ki. Përmi e nuk bre. E fort kjo në fund. Po Duli, mirë mbrëma, mirë se erë dhe. Si po ndin vetën, pasi që jenë mes kulumrijes edhe mes meje. A po më ka zëmbe shumë e fulë, se së të fëndi. Ja, falim dhe që e kërganizu për një metë e emision, është emision shumë interesant. Ja vlinë dë njerë dhe kështu zbashku më ullë, a vedim me diskutu rrëth. Se na ullë më shpesh, a vedim dhe në dhe para emisionit kemë ullë. Po, po. Po, problemi ashtë shikus nuk e dinë në shka folë me mas emisionit, shukur jemi ullë. I kreshtë. Se na që jemi mësune për studio mërë, nuk kemi qevë në shumë mënajt, në kaun e ma shumë, në kaun e ullë të mënajt, a vedim. Po, kisha fillu me një pytje shumë tjeshtë, e cila për mua shumë e thjeshtë, por mundemi me nëzirë shumë. Në varët për neve është e thjeshtë. Po, fillojmë se kush tjeti gatshëm. Me qka e karakterizoni vitin që lam pas? Ajde këllë më rikë. Më bërë më thëmë që të një mundë të parën. Mundesh me përcaktu diqka që e veçon ti që... Ki me përmend, në vitin 2017. A të folion me? Dërsa të këmenot, këllumëria shka me thonë. Hajt, falë bëdullit e njerë, së së pëmbjen me, kërgjot që të ashtë dishka. Hajt.
Për dalim për viteve tjera dhe viti që e kena lëmë pas nuk ka pos dishka veçan të une, personalisht, ka shkon në si gjithmonë, dhe njera shtë më mirë mos me pas atë veçan të apet, disë po me nëj, e veçan të ashtë allajë nëse ndohë dishka në aspektin negativ, apo jo, pos, normal. Për fatë s'kam pas dishka t'ilë, shtu që vajtër së va. Vazhdojmë. Po Musa? Viti 2016 ka qenë viti më i lumtur jetës time. Pse e them këto? Ka lindë djali, ka qenë një gëzim më i madh. O para 3 javë prapë u bua edhe miq. Vllavit i ka lindë një djalë. Dhe kështu që ju keni një vit shumë i mirë. Krejt këto janë shenjat e pleqnisë. Këtë. Ka dalë plus. Po, me gjithatë nuk isha edhe një edhe kjo ishte një. Plus edhe një vit, po të regon Musa që i ka hup edhe i vit. Musë ngushlime që i ki hup një vit, e për djalin, është si rosh, i shalave që rritet që ashto, me që ato t'i pare që shika. Drita? Mazë lindjet janë shaj pleqnis. Una las, halas, mi gjas sens jom vë, as doj. As doj. Apo preti pa daj, Drita? Pa pres ditën, o jam të zi. Okej. Pas ke pështu këtë vetë. Po bre. Jo, po këtë vetë ke për mu i sukses shumë, ke i vështirë, i ngarku me punë. Po special diqka s'ka posë. Ndëline, për t'u i një mes shukon këtë vetë? Po më nej, për mu... Për mu... Po nuk është rastishme që pytet, edhe une kom diqka që mund të me nda këtë juve që dini, por shikus edhe mujnë mësë me dit. Për mu lajmi maj mirë që ka qenë që ku mujtë me marën, që mujtë me vequ, është edhe lajmi që presë për dytën herë të bëhëm nanë. Pra cilë një jetë më shumë këtë botë dhe shpresoj dhe lutëm në vitin që do të vije, që të shkoj gjithë shka mirë dhe ta kem fëmijën në duartë në mija të shëndosh. Pra, mami janë Delina për rrë dytë. Po isha. A mund më në thonë datën e saktë, kur pritët? Kur pritët që t'jem nënë. Po, data po ka ndryshu, gjdo kontrol që kom, ma ndryshon datën, nuk e di saktë, po e kom në fund të marsit edhe në fillim të prilit. Andelin, ma sejnëm këti ma abetja, djallë a qike ki? Ashtë edhe një djallë. Nëse dhe në këshire, në që përnim kështu në televizion që bojmë pyqe, dhe në pakim e si gratë e këshia, në interesojnë këtë sajnë. Po, mazi po vazhdoj me pyqe, Andolina, a ke përzgje dhe amrin? Po, në ale brësës mu përgje gjallë mu mua. Ok, për bëj shpejt. Shumë nga mos i bëni qikë shtrasë edhe. Po. Thëm drejtë ndulli, ishte të këgjinia, po? Po. Kom pas shumë dëshirë që me gëzoj zotin me një vajzë, pasi që ndoshta kjo dëshira ime se e kom djallin. Po brasa vetë je vajzë, po është zotin. Po vetë jam, po e kom djallin edhe kësha qeftë kështu që ta kem një vajzë, mas andena e kur dalmi, mami ju mëse blej këto, mami veshe këto. Me dalmi djallin, djalli asë që vjenë shopping me mu, po. Ndolino, në kështë thonë veç dishka, nuk është më rëndësi, a është djallë, a është bajës, kryesoria më konë djallë ishë noshë, mirë që e kryesoria. Po, edhe pse djallë edhe ajë ko me marë një qikë, kështu që ko mu mënu me dashë si qikën teme, të dyjat normal. Okej. Qëndresë, qëka po pretë prej vitit që po vjenë? A kino i dëshirë? Dëshirë, që me dhonë, Andolini, s'kom dëshka. Normal edhe në për 5 nashtë, ta me bon naun në e herë, se dihet. Ta urojmë 2017-ën, kishtë e qenë mirë. Po, mirë këshon, po, qa me bokur, se dihet. Okej. Musa, a pret diqka dveçantë nga viti që po vjen, a kindo një dëshirë? Dëshirë a kena shumë, po, diqka speciali jo. Normal, më konë së kur ke vetë i 2016-ës, është sukses jam edhe një mishë. O Drita? Drita, më do këtë gjithëm njene, kam qef me uthtu, po pres mi posa petë disa ditat lira e me po pak një pjesë tjetër botës. Ku është cili kësaj radhe?
cili më ka bo pika teksose. Teksas. Po so, moj me realizu, nuk e di. Po shpresoj me mujta pete me ik disa dita. Nuk është e pa mundur. Jo, jo, jo. Nuk është e pa mundur. Kur të bëhet mirë kish me qenë? Po pres, ta shohë ndërpëkëm. Duli, me sa shohëm, qka ke që kjo? Fulla. Që kjo kolitje? A i eftoka e kënë të dohonin? Kjo po dhe dohonin e kam ndrua shumë e vërtit. Jam elektrizu kompletëm, një ose jam robotizu. I robotizu? Në humë dohonin, po e kam elektrizu unë. Kjo është, e saj përket dëshirave në vitin e arshë, mandolina unë e... Zdika me fillu, se unë e kam shumë dëshira. A i ke shkru me nëjë letër? Kam shumë dëshira dhe... Se unë e gjithë mund thamë, në momentin kër njërit i vdes, dëshira i vdes edhe shpirti. Unë e nuk lejë që me vdek dëshirat, se unë e kam qefë e mojtë shpirti në formë, që kam shumë dëshira kam. Shembol, po, a na veqan, do njërë e këtyre? Po, për shembol, dëshira e me është me posë një shëndet plot, vitin e arë shumë, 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 shumë pare. Shumë, shumë, shumë. Shumë para. Shumë mirë, qëtash që shi nga qështë rënë, veç para me në më ardhë dikush edhe me nahimin a vetë përzdet, nam ti që shi. Unë shumë mirë. Okej, a më të regon dikush për juve, a keni përzgjedhë në i dhuratë për dikon special, që familjara, po dhe dikon kështot, jashtë familjes? Unë e kum përzgjedhën, se i kom dy ditë lindje të ashtë që vinë, është ditindja e djalit edhe ditindja e bashkëshortës. Kështu që dy njerëz shumë të dashur. Do të lë sekret se dëntëna çka qysh. Do ta maj sekret, po dhuratë e mirë është. Dhuratë e mirë. Po të paktën atë djalit mundesh me zbulu? Jo. Nuk do ta zbuloj. Ke shpenzuar shumë to a shumë pak? Atësh nuk blehet me parë. Zimi i djalit, ama do të mënona që mesatare, mos po punas shumë ekstrem. Mirë, po drita? Dhurata. Ka disa persona në rrethën tem që jam besimit krishter. Po? Kam disa shoqet ngushta, për ato kam përgjedh disa dhurata të vogla. Po, kaqë. Veq i ke dhurua, po? Po, po. A na të regon qëfar kanë qenë ato të pakten që njerëzit kënë mundësi të marrin do një ide nga ne, pse jo? Nuk kanë qenë ekstreme, për njënën që jeton vetëm, ishte një arushe madhe, që të ketë pak sa shoqnin, kur është kosh. Po e para mendoj atë, kushit, kushit. Po, bashkë, që mësë më konë të dankor vetëm. Për një shoqe tjetër ishte një set që e ka dosh gjithëherë për pije. Kaq. Kaq. Atëherë, une veç promi dhurova, se edhe në kom disa... Mëj me thonë është qevë zvitran, që s'kanë thmi edhe më më kanë pusi qike në tyre. Edhe me ata isha promi dhe... Asoj, ta është pequvi, non. Po. Ja dhe rova një angel, se i donë shumë. E kurse ati, babajt. Po. A i ka vena shumë marak edhe një ven. Një ven. Po mirë, dhurata, mira, pse jo? Ata, ashtu kështu më thamë se ke argju, po thash dishka e vogël, është se kërë se më lojnë dishka adin, kështu që sa mos më shku dur thot, që shtojnë në shqiptartë. Po, duli? Dhuratat edhe duli? Aba, mëjnë me ikë që të këpët që. Une, a ki fjallën për tanë vitin, apo për do një fest veçantë me këtë në dhuratë? Po normal, po për klasifikojmë puna që fund viti kur vjen zakonisht diqka për zgjedhëm, apo këtan? Shifo, ne edhe kam pranu shumë dhurata, po edhe kam dhanë shumë dhurata këtë vitën, nëse e marrë në përgjësi komplet vitën. Vitën. Dhuratat... Shumë, nëse shumë pako. I kam qef, ma shumë me i marrë se me i dhanë.
Ma shumë i marë. Jo, kam qef edhe me lëmë, po shpesh edhe vetës i bëj dhurata shumë, nëse i du vetën shumë. Edhe vetën, a e mira. Vetës i bëj shpesh dhurata, kështu që vërtet kam marë dhurata këtë vetë, po edhe kam lëmë. Edhe ke dhonë. Mirë, pavarësisht kësaj që ke dhuru edhe ke pranu, po të regom si për ndihesh kur për i bën vetit dhurat. Dhe, ndina vërtet shumë mirë. A e blin, a e merë prap në shpje dhe shikon? Që vanë, Dolina, ti mund është më bom unë i dhurat, s'ko problem. Po, o shia ime, për shembo. Dhe, nuk është më rëndësi peshe e dhurat, nuk është më rëndësi të shmimë në zëso, po është dhurat edhe falimderit shumë nëse e ke bom, për shembo. Po. Edhe unë e eruj, si dhurat, apo jo. Nuk e dhja ke mujtë mi atë qëllu, shë kam doshtën. Po pra. Nuk ma problemi. Kështu që kur i baj vetës dhurat, e di sakë se shfar dhurat e ligo, se e njëfë shumë mirë vetën, edhe e di se shasë sakë se shka du. Shka du. Jo, vëlla, të onë është zdo dhurat mirë, se vjenë. Jo, nuk thash. Nuk këndërsoj kërgjë. Falimder zotit, falimder, dhe unë e po thamë shëqyr që mirë se vjenë. Shumë të mirë sorën, dojen. A din qysh, kisha mbet pak edhe të kjo tem? Andolin, po, dhe unë doshtë me mbet pak të kjo tem. E shak edhe unë dhurata ka të dhëmu, mase për nëjë baneve këtë pyqë. Thamë drejten, dhurata... E di që besnikët një djollë kemi avon. Dhurata më të mirën që... Për vitin e kalume kemi vjollë. Kjo ka me qenë shumë e mirë. Me të vërtet është një dilemë mjaftë e madhe kur vjen punat të dhuratat, sepse njëri nuk për mundet me zgjidhë. Jo rasisht nuk për thomë se e ceke edhe ti nuk mundesh me ditë shijet. Bëmva ki mu më pëlqenë, bëmva ki dikujt jo. Po të thëmë drejten, unë i kom një 3 motra, normal që nuk refuzojnë. Mashallah. Nuk refuzojnë qka ju qoj, po për to bëj ma shumë. Zakonisht e gveshjet, aksesurët ndryshëm, i kanë shumë marak, njona prej tyre bile i ka, veç më bathjet i ka marak. Pa marë parasysh, ajo i pëlqenë dhe thëmë, okej, dhe të mundohet. A nëse, këshyre, nëse flasëm për dhurata me qua që në vend lindje, dikon, është shumë aktuale, që tash, edhe më shmja qëllushka. A, qëkolada plus në qëllushka? A, jo, ajo është, gjithmonë ka qenë puna qëkolada. Po, qëfar aktive? Telefon, ama Huawei. Huawei? Ska, nuk mund me gjithë më në post, këti kanë marë, si do mështë. I kanë marë. Po, mu se pa ali, po se pa që, po se i ka i banë shikë post, apo. Po, motra puna në post, dhe... Special janë të shmim, janë lirë. A, okej, janë lirë. Ato, adin, është qëma paska ikën. Ja, për dryshe, jo që se dini sa do mëro telefoni, e më thë display e kështë që nështë zonë. Ta blejmë edhe në një Hawaj. Adin që është puna telefona, edhe jam e është i thymë, po prej djallit, tam, Plaka dhe shkoj pjesa... Andoli, kështë që nëse do një mi zëndërata, Andoli, nëse dhe dritës, mund se shtë telefon. Se shtë, a? Sinqerisht, po. Është problemi që tash këtë telefon duna me hek pëj përdorimit edhe e qoj, po me e mira është se atje nuk po kushton shumë shtrejt për me regullu, e regullojnë kur shkoj i rën tjetër super, po tani po i del muda, që kjo me e kështë. Se divala, Andoli, në dhune regullova një verës, kur kësha që... Rëzatera, Andrej, që mëse ka morë të mëllë diovu, dhe është me gjukë se u presh njësoj. Njësoj. Materialin ta pas kanë lonë. Për me përmbyllë krejt këtë tem, isha këthy pak edhe të koha efemirisë, sepse me të vërtit nuk e haroj korë. Thoa që ka ardhë vit i ri, normal, jo më rritë në katëndë, edhe kur ka ardhë vit i ri, për Bajram, u ka në obligushme me në ablet të isha. Do me thonë, komplet. Komplet krejt me këpuca, me qëropa, me këtë treja, për Bajram, se vinë, qëropat bardha. E për vitin e ri ka qenë interesant, sepse ka qenë viti, nëse zgaboj, 2002-2003, këtu ka qenë dikon. Edhe duke pas parasysh nesit vegjel, ishte koha kur shumë kanë pas shqitje smokat me një lodër mrena. Edhe zakonisht pa qenë me një kohë edhe genta, si profil në smok, edhe ata e në kohë në zakonisht për femna, sepse ka pasë mrena ruzat ndryshme, gjonat qësit femnav, edhe e pa të mblenë një thes.
Tash ish dilema, ne ishmi vajza në shpe, për shembull ne ishmi katra, dhe dashke, ajo kur i mersha për me nda, se unë si me e madhja, e mersha s'mu kënje bësha një herë kështë, në këshiri cilë e maran e lesha për vetë. Cilë për gëtë maran? Po. Cilë edhe rrasë maran. E logarit që nëj nëj ura, diqka mrenat. Smokin vlerë 30 cent. Po mdukët që haloj i ki verës një përsyzat që i bënë gjithë kënë rëndë që të smokin. Garanti, një për plastikës më zemrë kështë. Po konë sinqerisht interesant. Tani ka ndryshu gjonat, po prap është mirë, tash është mirë se se cili ka mundësi që me i bëdhë ratë vetit, si që dhe duli, tha. Po. Qëra, Ndelina, une, mos këtë shkupto, më kur të thamë une me i bëdhë ratë vetit, se në mendoja, për jash menimi jem. Jo, ki drejt se... Njëri kur se dë vetën dhe kur si bën vetit të dhuratën, nuk mund më i bën kërkujna. Dhe nuk e di qësh mund është me dosh dikant tjetër nëse se dë vetë vetën. Po pra, jo me dashur të në edushëm vetën, gjithmon prioritet nëmër një. Menimin tërë. Ne, se të dash një janë tha me du nanën ma shumë se vetën, tash bënë me dy shu pak. Qëvën e shumë pak besojnë kësë i thonjë, ja bedi, e du ma shumë ata se vetën, e du ma shumë se këta se vetën, apo të... Po. Janë pak thashe fajnë, ja bedi. Nuk shprehet njëri edhe atë shumë, po mirë është, më rëndësi mirë, dhurata, po jepëm, po marëm, ta shofëmi që ka dojna me pranu. Dalim pak edhe të këmësaferet. Unë dhe qëndresa kemi qenë ma shumë aktiv, pasi që duli që një kod gjatë nuk është ma aktiv të këni në diaspora show. Ka pas... Diaspor jetoj dhe më thonë, po si jam në diaspora show. Po, ka pas momente caktume me qëndresën, kur për një me o dash qatë pjesë me transmitu para kamera, po që ka ndodhë në bas kamera. Jo, diqka të rasisht me normal vjena jo pjesa e tek musafiri, normal vjen pjesa mas pari tek organizatori dhe i drejtomi, aj momenti kur ti vjen ma herë, dikush ma vun, ha, ku janë, musa, qa o bo, pse, jo që edhe pak, mas andej dalmi, vjen, ullum, fillojmë, e shef, për shambull, që s'ki kur farë gjoje për para, të shkrume, apo diqka dhe të banë. Ani, cilat kem pytjet? Êshtë me të vërtet interesante, sepse... A ma kretë këtë punë, e që e njësë, dhe më dhëmë lokomotiva, është Selaminja, e pja që e veç që e banë tre. Tre? Tre! Tre është gjithë po fillon. Edhe për shikus të adin se normalisht da flasu, me keshu, me kështu të adin, okej, me atë tonin ton të lirëshëm si që jemi, edhe vjena i momenti, Andolina, a po fillojmë? A, po fillojmë. Ja, pra mirë mbrema, ja, janë këto me të vërtit. Mirë më rama, që shaj një ajeni mirë. Vjenë edhe pjesa të kulumria, ku sinqeresht ka pas edhe valzimet shumë të anket ko, kulumri. Valla, e këm dri dhe këm qkyëq. Po, veç edhe i kështi me e dridhë. Pa, e tash, po do, këtë që aty ka pak keshe, adim, po, qa me boj i biju dofke. Po, ta një mështeshën edhe në munës, dhe shamë në olë, ta një mori, që të janë njësë shamë njërë. Po, kisha më ndalë, unë e tash të kjo që përcaktove tani, apo më tregonë, a maljet e ke pas me femra, apo me meshkujt, sepse edhe meshkujt kanë valzumë, jaftë mirë, do. Për me volë, ta është real, kështu ma letë e këmë posë me femë, nësa ato ma kuptojshin botën mu, e me meshku i dëfë këtë 3-4-5 erë mi u spjegua njeri qështu se ju qashtu. Pa, ma në fundë, u realizoj këtë që jo qatë dojshë edhe në regullë. Po, ajo ma e mira, por vjenë edhe momenti tek drita, sepse... Shumicën e kohës është për kujdes me najpnu mikrofonat, edhe ka pas rastet shumë ta, po ju kësha drejtu dritës najve që në i rast. Drita e thot fjollën që thot gjdo herë kur të vjen rodha për kujdesjen e mikrofonave zërimit. Unë e gjithë thëmë, s'ka femën që u hinë studia që se kom prejkë. E vato. E thëmë këto pak mi au hek njerëzve komplekset se kanë qëfë mësë më dokë mikrofone,
Kështu që duhet më mbulu disi me tesha, me flake dhe për me vequ gjithë mesafirët i keni po special. I ka ardhë interesant ajo poshtë, pak interesante sepse nga njerë po duhet me vendosë dikon. Po, si mbas veshjes, kur s'ki kur e kopë, dikon po duhet me kopë, dikon ku nuk kopë. Ose me po venë për me kopë, edhe. Mirë po jesë funa. Faleminderit edhe për musës për përzgjedhjen. Por, na ka këqyu, na ka një muja. Musa, qëka po nga të regon ti, sepse nuk është edhe let me jetu me një shtetë përëndimur edhe me mundu me organizu që gjdo javë ta kesh dikënd në studio, duke marë parasysh sepse ata që ka një bagajsh gjërë artistik, sincerisht nuk mundesh let me i gjetë me një vend edhe kur për shtate ty, duke marë parasysh këto e thëmë se na kemi orar edhe ditë sakt kur dhe dirin sa fillojmë. E di se nuk e mujtë mu përcaktu edhe atë sa dohet që ne t'jemi, sepse nuk jemi gjithmon t'gatshëm. Kur janë ata t'gatshëm, ne nuk kemi emision. Kur ne kemi emision, sincerisht shumë prej artistave edhe nuk kanë pas mundësin me ardhë, sepse zakonisht e shtunja është ajo dita kur ata kanë edhe mbrëmjet ndryshme. Andullin, qështë e cekë e oti, gjithmon këna pas problemin me orarin. Na kena pas dhe më tonë diaspora shove kena pas datën fikse kena pasën, ose qëtunën ose dilën. Kurse ata musafirë gjithmonë një konë qëtunën, dilën, si do më se strada u konën në zonë, qëtunën të e në 4-5 më nxese, dhe më tonë në konë me do një diskoteka, me do një lokal natës. Edhe sigurisht se nuk kam mujtën të na dilën më zhu herët me ardhën. Që të ju konë problemi ma i madhi, po viti, dhe më tonë 2016, ka qenë një vetë që i kena marën fjallë prej gjdo, thëmë, këngtarit të estradës, i kena dhe gjirimet, i kena që i kanë dhëmë fjallën se do t'jenë në prezent në emision, do t'otë në televizionin Syri Blu, dhe viti 2017 do t'jetë taj që do t'i drejtojmë i drejtë për zrejti me videon që i kanë poli vetë fjallën, edhe unë e besoj shumë që do të mbaj fjallën dhe do të kemi, si të mas estradën do të kemi në televizionin Syri Blu. Kom kontakte me gjitha ta, gjitha herë, do më thoni shkëmbej SMS-at, ka dhonë fjallën edhe jam i sigurt, për një pjesët madhe jam i sigurt që do të kemi, si të mas këta që janë me za, që thëmë si këngëtar, mirë puna e kena cekë gjdoherë dhe kena thonë gjdoherë se televizioni Syri Blu nuk do t'i daloj amaterin prej VIP-it, ato do t'me pas shumë kujdes të ne janë qëtë njësaj. Na do t'i apë mimësien gjdo kujtë që do t'vinë, do t'i apë mimësien të shpreja talentin e vetë, edhe do t'ja mundësojmë, sigurisht, se do televizion e tjera nuk ja mundësojnë ato, kurse na do t'ja mundësojmë atë. Mirë, faleminderit Musa. Po, tani këj vit vetëm po jetë normal 2017, pak a shumë e cekum se na që ka dojmë në mënyrë personale, në mënyrë profesionale. Musa edhe mendimin e vetë, por kësha fillu edhe të këdulli se që ka do me bua në 2017 në dulli, këndo një plan apo diqka mënyrë sa i përket profesionit? Unë i kam i kam disa plana ndëllina. Regoj ma mirë. Nuk kam ditë marët ma thonë kështu, po që të është abedi, si kam posë punë me disa këngëtarë, abedi për e lojmë sekret. Për e lojmë kështu surprizë, abedi. Okej. Vitin në arshëm, po i kam edhe në disa planet mija, si në karjera shtu edhe në jetën private, do të me, që të është pro marët, janë disa gjëna që edhe nuk më i me zbulu, se shka. Unë kështë a thonë që ma mirë zbuloj punë asë në moment që dikusht i merë ideja të atërën i dalim me video dhe ja pra, Duli është i pari që ka përcaktu këtë ide.
Mirë dhe i parë jam, domethënë, vitin 2017 që ja kam nisë me pi cigaren elektronike më herë që ta kallëzova. Interesante. Kjo është, edhe kjo domethënë është... Jo, jo, diçka që është e parë. Ja, ke fillon 2016. Po nejse, që është dhe në 2017, në ashtu nuk blenë më kërkush se edhe janë mbyllë edhe shqitorët, që është problema me gjetën. Kështu që më duke të zeni, po ta që e pa porasit, më duke të një veç, në veç më bëhë konkurent zeni, se për ndryshe s'ka për moment. Është tira parë që dalëm publikisht si ekipi radio-televizionit Syri Blu, më të vërtet angazhime ka pas të mëdhaja, por nuk është e letë, nuk është e letë sepse ka shumë gjana që më të vërtet nuk e keni idenë se sa e fështirë është me realizu, e një ndërto me rëndësishmja është koha e përbashkët, sepse ne jemi, si që thamë, për mësafirët munden edhe mësë me qenë, por vjen edhe të kë realizimi i çdo gjaje duke filluar nga teknika e gjitha këto, që i përmban studio jonë më të vërtet me një hapësirë shumë të madhe, edhe pse nuk e keni idenë se si mundet me qenë, sepse nuk është vetëm një studio si çdo këtë, por është një ambient tamam që duket për një me si një televizion i madhë, por nuk ka shumë vite që ka startu. E për gjitha këto, kësha pas dëshirë që fillimisht dulit nga të regon hapat e parë dhe vështërsit e para, si u themelu radio-televizioni Syri Blu në Zvicër. Po, ndëllin sa i përket vështërsive në hapat e parë, hapat i kam pi pak ma vonë, se këna pas me vërtet vështërsi sa u dështë dhe hapa me pi ma vonë. Në më thonë, në fillim kemi filluon me televizion. Ideja ka qenë e Muslijot, Musli Saitit, ose start, do më thonë, që kemi startu televizioni, kemi qenë edhe me Musli Saitin, ku e ma ka tregu idejnë që do me bo një televizion. Po? Ostaj, do më thonë, vesh kemi fillu që tje ku të thash. Në objekt. Në objektin e vogël. Kujtohet shumë mirë, domethënë xhirimet e para kanë qenë, kena marrë një kamerë, o konë një kamerman, e ka pasë emnin Pekim, në këta e dhjënë. Edhe kemi dole, kemi bo një do xhirime këtu në Solothurn, e jo pra ka qenë, domethënë, hapi i parë, që ka dojnë në televizion, në shka prej kamerës në televizionit Syri Blu. Kërës sa i përket vështirësie, vërtet, ka pasë shumë vështirësi, shumë ide, shumë kontradikta, shumë jo ashtu, po kështu, pse ashtu, jo kështu, a kuptojmë këto gjëra, domethënë deri sa kemi arritur në atë nivelin ku tash ashtu funksionu mirë. Me mbajt një qëndrim. Nëse krahasoj me kohën kur ka fillu si televizion. Po pra. Apo jo. Pastaj, qëta shka është edhe ma e reja në televizionin Syri Blu, se ne kemi qenë edhe MPEG-2 format, do më thonë që kemi dalë në dalje, të një ashtë edhe Full HD, sinjali i televizionit Syri Blu, të në më thonë edhe qana. Pastaj, mirë se përkale për temës në tem, pas një viti, do më thonë, pronari televizionit Musli Saiti vendosi edhe me ndru objekti, do më thonë që e mërë një objekt, si që thëtë dhe martë, është një objekt shumë i madhë që i plëtson kushtët, gjdo aspekt i plëtson kushtët e një televizioni, teknikisht, studio, gjithë shka. Po, përmenimin tem, nuk është e letë me udhëheqë me një televizion, kur është fjallë edhe në Evropë, në Moskëto, sepse është jeta shumë dinamike, njërës që janë tam popullor që të programu, kur të Shqipë, dhe këtu gjithë shka problemi ma i malë është koha. Koha është problemi ma i malë. Kjo është edhe arsia pëse kasim edhe shumë në vështirësi me zhvillimin e emisioneve këto, sepse e thadhe maherët, Musa edhe ju e thadhe maherët, une mundem, së mundet tjetëri, tjetëri mundet, së mundem une, pra nuk është edhe e letë. Nuk e kemi vetëm synimin këto, sepse këto duhet të gjejmë kohën e përbashket që të jemi dhe të bëjmë diçka, por e mirat mirës është sepse
jemi shqiptar të bashkuar me një vend ku secili e gjen veten në mënyrën më të lirën të mundshme. Shove, Andrina, më thënaj në emision nuk është që këshyrëm na për i shpia që në televizor, sepse na shohim, në moment një përshohim që këtë skenë ku jemi na këtu, apo jo. Po ka edhe shumë ekip mbra pa skenës atje, ka kameraman, ka teknik, pastaj ka montazher, krejt këto, komplet këtë ekip duhet me kompletu për me zhvillu një emision të tjilë. Gjithmonë kom dëshirë që normal jeta e ka edhe anën pozitive, edhe atë negative, por gjithdoherë duhet gjejmë forcë të përballohemi dhe si që thot një fjalë, një ditë pa qeshur, jeta, është të shkuar dhamë. Jeta e shkakton vdekjen, në ndolinë. Shkakton edhe... Qa me bo, dollë, një me, mos hina në jo djallë se pëtut në tash... Po pa jetu, së mund është me vdekë, dhe më dhënë dush me linë për me vdekë, qa... Gjithë do fillim e gani më barim. Gjithë të dëmëtën së rëzë i shëndetit. E dëmëtën. Kështo, o ne kësha thonë, nuk i di sa jeni ju për këto ide... Na jemi gjithë më në ndëllinë dhe shtu jeti. Nuk përgudzej me thonë a jeni të pajtimit vlo, se njerë një musafir pa të thopë po, ash more, unë e di që baba jëtë se ka emrin pajtim. A je i pajtimit tha po. Thash po baba jetë mërë unë e disë se ka emrin pajtim, e mom kanë thonë mos i vetë njerëzit, a je i pajtimit se... A muaj të na unalë edhe menoj. Menojte? Menoj po që më spidel dhe një kënë tjetë dhe një pajtim. Po pra, për shkak të kësaj i kumik asaj, e kësha thonë me startu me një humor, poezi, apo qka do që të përzgjithë në ju, pse jo edhe një tekst konges, pse jo, ne jemi këtë spërta. Për humor që ku është... Por para prakisht, para se ta përzgjidhim, Duli, se kush dhe të marrë fjallën që të vazhdoj, ta bëj një pik humori, apo diçka në asjel, ta kësisoj, kësha thonë që ai përson, ta përzgjidh personin në bas, që ka me emitu qka ka thonë krejt. A, ma ke përzgjidh që të shkrej. Jo, është tematika. A, bën me fillon? Na kena me ngun, jo, kjo e di që i bjen. Kjo e bjen, oj re e më, thuj re e stonën, e ditoj re e zvetën, ta bini qaj. Vetë asaj re e stasaj tjetërës. Shtu që i përgjirë shumë. Po, vetën përgjithë e personin ku shko me ti mitu mrapa. Te i gime mitu mrapa. Mrapa, ku më gjithë e me. Edhe që shta bëjë zonë, në në gime bëjë. Bravo. Jo. Bravo. Ate shë e shkojmë. A më vesh një shtru? Vetëm... Një shtru. Po, mirë. Jo shumë. Hajde me ndau në tajna bëk. Hajde me ndau në tajna bëk. Bravo. Mirë ka. Më nësi e... Po? Musa? Anolim, ti vështë... Musa dhe të me thonë hajde me ndau në tajna bëk. Nuk është kanë bëkon në unë musës. A përgjithë ndo njerën prej ekipes, mas pari? Unë kështë thonë, Duli. Lembre Duli. Pak ma gjatë kështë thonë se Kulumria, në qofë se është e mundur. Duli, me thonë në shpejt, kubja pak a pak. Ka me thonë? Kubja pak a pak. Kubja pak a pak? Shpejt me thonë. Kubja pak a pak, kubja pak a pak. Pak Po, vetëm përgjime... Musa! Musa! Ok. Karikaturisti, karakterizoni karikatur karakteristike. Ka dhe njerë? Karikaturisti, karakterizoni karikatur karakteristike. Karikaturisti, karakterizoni karikatur karakteristike. Ok. E dhash? Tura të pranik me thupra thane. Gjushka...
Po tash mos e bajme, është interesante ti çka mbajtë mend. Kur xhave s'i tha pa thopa thopa. Po më shumë bashkë çmak. Thupra thupra ne. Me thupra thome. Me thupra thome. Po thupra ne pas kemojnë mend më shumë. O zot. Okej. A më radhë një gjermanisht me në? E, letër. Ja, ja, po du më svidu që në rejësën. Hajde, hajde. Fischer sfritz, fisht frische fische. Shushi shash. Sushi. Frische fisht, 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 fisht. A, ka shumë gjallë që në punës me donë. A? Ka shumë gjallë që. Fush! Në dëgjom, a keni në mendje në juj, ndo një vjersh që sa dhe që ka pëlqy këtë në tu me mësu në shkollë dhe nuk ta ka rokë në fund. Qysh mujme me ditat vjersh më se së me mujtë me mësu në shkollë? Paktën... Qire, dishka shka këna mujtë me mësu në shkollë, ndërin, një shka s'këna mujtë me mësu, sa të si ti. Si titull, edhe ndo njeri për njësh, bëva ki e kam bajtë men. Kështu poezit fëmive, da? Po, po, normal, që tu jam pak marë. Kesh i vogël dhe u rrita në prerët, nanës... Unë zita, s'di me shku, as me ledzu, vesh në shkollë di me shku. Këtë me pesë që me kallu. Koni vjesh, në klasën e parë, më s'ku shë gabim, bje borë fjalla fjolla. A gjithë monë nga trashe që ta, se u patë konë bje borë fjalla fjolla, shkoj në shkollë në pretë bora, bje shi, qurga, qurga, ikim bashkë, ikim shpejt në nga rruga. Gjithë mund që ta e kom pas problemin. E të breshrit e ke pas problemin. E. Qurka, qurka. Qurka, qurka. Qurka qena jo. Me qurka. Po, gjithë mund e kom qëtë problemin, kom qëtë. Drita? Dritës, nuk me kujtu atë asë që au dosh me mësu. Kjo ka lindë të mësume. Jo, jo. Po, shkollë Shqipe kom pas veç një herë një oftë. Po? Edhe s'kena posë rrasë shumë e mësu vjërsh, aso u dosh me mësu jo histori, jo gjunë Shqipe, kështu që. S'po më bjena i njën menë. Edhe s'po mundem të ashtas me të nëzirë material prej te e mëjtë dritë se me pas pas fëmi, ishtosh me ledzuti në i vjërsh, mi a mësu. A ta ka dhe një me drita? Po. Autobuzi me di drita. Dhe shkënë në nëllet në zanita. Shkënë në zanita. Që ato dosh me di drita. Pa e dena, pa e dena. A e dena ato. Autobuzi me di drita. Qëndresa? Mu që kam kishmet në men ish, lepuroshe. Lepuroshe, okej. Nuk e di dhe sa o ka mojt men, veç pak e kisha mojt men. Po tematika o që kjo ku ke gabu edhe përsa ku e ke mësu? Uhu, përsa ku më ka ndohë, janë një mujdej dhe sa o ka mësu. Oso, kështë... Po? Ta recitaj pak. Po, po. Për e me a? Po, se... Më mos më bëqit. Më nështë edhe me kënu. Okej. Hajtë, përshkuj. Lepërushi. A më nështë me kënu si kong? Lepërushi. Jo, së moj. Në më në dy. Shti, lepërushi. Të vë një mrekulie, të vishët me tesha, po si të njerije. Veshi i pantolonat, ke putë dhe jetë. Zicër porositi. Zicër porositi. Mo sa hatë me qështë e ke. Aman, aman, aman. Aman, aman, aman. Aman, aman, aman. Kanë dhim dëvesht. Isus ja kanë zonë ka përë. Jëllën zicër porositi. Vashdone. Ok, tani, mirë po të ngratit. Mirë po se të ngratit. Wow, vishko i puna vëqe. Wow, se vishte gjota. Wow, si mëte në kapoqe. Aji bre. Tak, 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 tak. Në potë, në qipë të një mira. Okej. O, është një poezim, jaftë mirë lepuroshe. Për një me po. Edhe, për i kumë ka med man kjo, kër i më kumë, atërshë ju kumë ljufta, pa të morë këtu të babi. Këndërgarë të jëmë konë, kërë mësusja e kishë skjellë që të vjeqën atëherë për me mësuna dhe plës zicëran të ka shti me mësu me thonë vjeqën Shqipë. Gjuhën Shqipë? Po, të me thonë atëherë kërë konë viti.
Po pra. Edhe përja të eshit për që ata më kam e të mendja përrushë. A, ma. Nese pak palidhja, ma sa ne kur ka orë të pjeza aty në Zvicër porositi sot me qëstek. Së të gëdhish me bërë reklam sot. Së dosh me porosit të veshë, dosh me shku me bleja të sahotin. Këto janë konë veç. E ka porosit për Gjeneve me jarë me një tanë takur. Interesant për shumë për Kosove me porosit në Zvicër një sahat. Këtë qikë që kishë porosit në Zvicër sahotin një porosh, ja. Kanë qenë mjaftë interesantë. E kujlë, minë ako mërë më abeti. Mëtë më abeti se unë e kam një poezi që gjithoherë e recitoj. Hajde. Edhe u martova, edhe deshti Zotë më gëzoj me djallë, si që dine jo edhe publiko, edhe ishë shumë i vogël, ishë bebe, 3 muaj, diçka, sa po patë fillu me këqyre, me njësë në ato mundësit e veta, me qitë në i zapi goje, edhe unë e mersha, që është dëshirë si kisha edhe, që është më vike interesant, që ka mi bo, adin edhe me i foli, shasë më kuptoj këtë, ashtë hajtë me një natë të recitoj një vjersh, edhe vjerë e me shkon të mgu, adin që ka pe i thamë. Edhe për ja filla, jo, adin, djallin dore, të e lmu, të lujt me ta, dhe për isha, kur flen nata, kam menduar shumë, kush e dhe natën e gjumë. Kam vrar mendjen, se hub drita mos e bën natën. Neteve të gjata se kur flen nata. Me gjase natën gjumi nuk e merr. Deri sa të këndoj bulkthin e ter. E kush i këndon natës ninull? Nashta e din pleqt në batull ose plakat në shipitull? Nëse se din pleqas plaka e na thon kemi harruar? Harre se si dalt plaka o boft shkrom të risa është në gjomë. Ju ka dok me të vërtet interesante, sepse mbetëm asanej të këtima, mbetëm të këtima se kur flenë nata. Kur të nële drita. Kur të ndale drita. Terja, di shkosh. Kur nële drita. Ha? Kur nële drita. Bot nata. Kur bot nata, nële drita. Ndale drita. Gjithë për mdukët se e kini lafën për mu, në qysh, apo rringati drita, apo rringati më përgjitë. Dolina, bani pytje me të avon. Shumë, banë. Sa e sak në termine? Kam disa vene ku i daloj, për shembol, edhe në qysh e puna në termine, termine, bre mus, ma bre mus të termine. E termine? Ma bre mus. O zbaj termine të frizerka? E ba, jo. Jo, sinqeresht, mundona me konë, po fatkecisht nuk është asë njëri që nuk ka dëshirë tjeti sakt. Por fatkecisht, diqka e bën që mu imponua dhe vënohet. Am kupton. Nuk jam që nuk kam dëshirë me qene sakt, po fatkecisht nuk jam edhe shumë e përpikne. Ndëlina, shumë e pasakt. Në televizion, në media. Më thonë, qëve, ki problem nuk është vesh në për studio, nuk është vesh në gazetari, ki problem është edhe dhe nëse e këshirëm për shumë VIP kënktar të kujdi shka une. Ma shumë i kushtoj në rëndësis se që shpëdukën se sa një kong që e ka bon. E njëta është edhe në studio. Më në përmenimin tem është ma me rëndësia shumë i kushtu rëndësia sa se shka pëthojmë, qëfar teme për zhvillojmë, a për intereson dikuj tema që për zhvillojmë, a përpëtën. A është, a ndikon di shka për të mira e temë që për zhvillojmë televizion, se sa, a përpëtën, me gjithë se nuk po thamë absolutisht që nuk është, du të me dole ashtu për rrugë që është vishmajnë, a përpëtën, du të pak, po jo mu bëhë kompleksim në këtë punë, a përpëtën. E këto e kom kompleks, është e vërtit, se unë e bëhë që kom e shku me ble, unë nuk muj me dole flok dhe qkapun. Pak të një marë i kapi, ja i drejtoj, ja i pojtë diqka. Një frizur. Nuk e di pëse e kam. Sa kod vynë ti, thëmë, për më pregatit. Me një termin të këtu? Pa. Nuk e di. Prej të zeros zine që dush më pregatit, apo dush më shkutit. Apo mendon që vetë mu, sepse gjithmonë bëjë zgjidhje. Gjithmonë sa jam Kosovë, motrat, njona më gjatë që me vesh. Ti vetë, as motra s'ku gjatë. E kur jam vetë, haj me det. Sa kod vynë për më. E kur jam vetë, haj me detë, nuk e di, Musa, për në me gjithmonë jëmë konë shumë,
jam pak edhe e ngurt, nuk jam e shkath në këto, në këtë aspekt, sepse mendoj mendoj mi bë gjonat si duhet, edhe pse në fund të fundit për një men nuk bëj diçka që nuk ka kërkosh. Njejt, një buzkoq, një palçerpik, një lajner, siç e dim na femnat. Po, nuk e di pse kam dëshirë. E kom shumë, gjithmonë kom pas dëshirën, thash me ngjyra tujt edhe lyshmi, me gesht i bëjshmi, nuk e di pse më kam etë dhe kom qef që më ndreq me u rregullu. E sa kohë më duhet, për mos më zgjeru ma shumë? No, zëtë, 3 orë po. Thon, 3 orë po. Në që vëse është besnik i në kërë dhe thot, Andolina, për 5 minute dhja i do të mja fut gjumë, se? I ndodhë shumë, i merë lodra del me djallin lun, ishtina për të mrena, gjitha i provojnë, po nuk kam faj, brese nuk dimi. Këtë më thonë që 3 orë emisionit, 3 orë grimit, 6 orë i durë në Andolina s'ko, minimum, a? Minimum. Një emision. Po, që me bo? Jo, jo, se në s'këmë shumë e bo, që nash ish alla jem. Ok, njerë, na i përmbledhëm gjitha këtu, edhe shpresoj që... Përmbledhëm diqë. Shpresoj që gjitha këtu t'i realizojmë gjitha fjallë që i bë. Mirë, unë për veti besoj që dha mjaft material për sante, besoj që do të zhvillojmë edhe, sepse kemi shumë planet reja, normalisht, do të zhvillojmë edhe skema tjera, ko mundemi në format e ndryshme më o prezentu edhe të këshikuesit, sepse më të vërtit kemi nevoj më shumë për gëzime dhe hare, sepse jeta e përditshme, muzika, konga, gjitha këto, më të vërtet jenë bërë shumë monoton, zhveshja, veshja, unë e zdi vla që ato që po dalin krejt në do nuk dy, as po kanë pare me bletesha, as se di që ka puna t'yne. Kanë qëllu ma lirë tesha të të shkërë. Andolin për presin tesha të më ronë zbritje. Nej, se dhe dale, plas, qka shenë të këtë sodit? Qëka shenë këtë sotit, qëka mi ju thonë fundet? Jo, na jemi shive, na, a di shka problemit e na. Na jemi një popull që na nëse e shohme që dikush e ka kap një biznis në dorë, na menim që na metëm kesh, hajde të bëjmë edhe na. Hajde edhe na, nuk e di bre, dhe lama. Kështu që të na është bo trend, që të është abedi, mo, dhe ishte pëmenojnë, është i vetëmi kanal ku mund është me depërtu si VIP, ose me bo pare, po më varët ku shje pare për ato, sepse me metë ato me morë pare për njerit si duli, për shembol, ato nesër ishin vesh, të përmenimin tëmë, edhe kur nuk ishin vdesh mos, e kur s'kishin mujtë me fitu. Jo, sinqerisht, unë, kjo është një fenomen njafti... Kështu që përmenimin tëmë është, na i kena përzi shumë dhe gjona që nuk gudzojnë mu përzi normal, po kjo është mungese ligjit, kjo është mungese drejtsis, sepse une nuk e kisha leju nëse dikush për shembol del dhe e prezenton një kong. Unë ja kisha kërku kongën, nuk e kisha kërku në sa e vdesh. Unë i kisha thonë, qëfar kongë... Nësika këqyret nuk duhet. Jo, unë e pëmënej shefe, përderisa bënd një videoklip, muzikor, esenca, kryesore, e komplet ati minutajit, 3 minutës, apo 4 minutës, apo 10 sa është, esenca kryesore, asoj, është, kanga, dhe më thonë, kualiteti asë e kange. Ashtë teksti, si botë interpretimi asë e kange, kush për interpreton? Pa tjetër. Pas taj vinë, ose nuk është prioritet, sa shprapë, nuk është prioritet pjesa vizuale. Absolut përmenimin temë. Normalisht, kjo kështë me qenë edhe se kësha kërku normal mendimin e njerëzve, edhe mos me ndo, por ato që ka urej mas shumë të është se njerëzit tojnë, a, bre, a e pe që shkish dollë, a nonën tjetër kër e shef për bollë, nuk merë guximin edhe me i thonë, a ka mundësi vësh me ditë se, edhe ku, dheri të cila shkallë kemë ri me qëtë zhveshje. Jemi të folë për zhveshje të ekstrem. Falë shumë, unë e po të thamë. Jemi të folë... Unë e përmenimin tem, shumica e këngëtarve, në fojza, këngëtarë në fojza, sepse për mu nuk janë këngëtarë. Po pra. Shumica e muzikantave, shumica e videoklipëve që dolin, a që dhe performojnë gjona palidhje banale që janë për mu, unë e iqë pa menu i kështë e fëkësha lanë ka 20 vjetë burgë dhe e fëkësha ndalu edhe në burgë me kënu. Edhe në burgë me kënu, mësë me gudua së lajkë me këndu. E fëkësha ndalu edhe a që me kënu. Ka skandalet më dhaja, duke unis nga Shqiptaria, nuk pëtë seki Kosovë, Shqipërie, gjitha këto, duke unis nga Shqiptaria. Me dëvërtet është të merë, nuk pëthëm këto rasisht, sepse gjithmon për dalë të këpuna jonë dhe angazhimi jonë si staff i Radio Televizionit Syri Blu. Me dëvërtet është
një lloj fenomeni që nuk kuzon me u bo tek shqiptarët, sepse na e kem traditën, e kem kultura, dhe mbi gjitha e kem atë fanatizmin ton që e ruim moralin e femnës shqiptare. Del prezentusja nudo i aplajmet, nuk e kuptoj. Del prezentusja tjetër e shfaq me një festival caktum, është e veshur si në test kompira. E shumë tjera, se nuk po flasmi ma tek realizimi i fotove nudo. Gjë që unë nuk e kom qartë. E gjitha këto i thëm gjithë shikuesve, Musa. Unë kisha thonë diçka. Kjo është biznis. Dhe biznisin duhet me kuptu. Biznisi është në format ndryshme. Biznisi është edhe joni. Edhe ne duhet ta kemi një lloj biznesi. Po ajo është e drejtë çdo kujna me vesh ka dojnë. Dhe nuk mundet më përzij kërkushi. Po, nëse nëse del në rrugë. Edhe e dyta. Nëse del në rrugë. Edhe e dyta përpara nuk ka pasur shabon Kosovë. Vdesha nuk është biznes më i madh se biznesi në drogë. Droga është biznes më i madh se vdesha. Po, fitohet më shumë me drogë se me modelizmi, nuk mundesh me do të isha thjeshta me. Po, nuk guxon me ndiku në rradh, nuk guxon me botë. Ka dhe modelizmi ka do rregulla i ka. Për shembull, nëse konkuron përmes duhesh me pas rroba banjo, duhesh me pas ose nuk mundesh me shku as me rroba normale, zonë shka, na duhet me kuptu. Mos, shefe, ti guxon me botë biznes. Po përcaktova. Nuk guxon me ndiku në rradh, negativisht nuk guxon me ndiku. Jo, guxon me botë dash. Ku ka ndodhur? Ekziston një fjalë në gjermanisht është Leben und Leben lassen jeto dhe lejo të jetojnë. Na jena në kohën, jo. Unë gjithmonë jetoj mbas kësaj. Na jena në kohën moderne. Dhe nuk mujna me më kthy tash 100 vjet për mas, a do nishka, sa dhe për para ka pas ashtu, mirë po, për para, Musa, po në tjetër po. Musa, nuk isha me thonë, mire ki ka vende caktume që nuk mund është ti me shku me fustan, sepse edhe është vende caktume, në gjithë shkojmë deti, shkojmë pishinat ndryshme, normalisht që robat i hequm. Mirë po, ishte esenca ime, ne si televizion do të mundohemi që shikuesve t'ju ofrojmë atë çka është më e mira në mënyrë që nesër e lëshon syrin blu. Mos më thon, hej, çu djali, hej, çu çika, he ke morë me bërtit të mburrit tëm, çka e ke qit këtë farë? Televiz. Del lajme ti jap nudo. Televizioni syri blu. Televizioni syri blu. Ti nuk zhveshësh me dhon lajme nudo në televizionin syri blu, njerëz nudo s'ka me pas atë. Televizioni syri blu nuk mundesh kërkonë mja. Jo, vetëm pak, që se de mja thonë ato, më kupton. E devijut pak tema, nuk është që nuk ka tema këto. Nuk ka tema këto. A dishët, a nuk dishët, a vishët, a nuk vishët. A kënën, a nuk kënën. Gjithmonë ka posë në do. Ka edhe ka me posë. Po, a ju nuk ka fjallë ashtë, shive, problemi ashtë senet. Gjithmonë ashtë mirë kur njëri dimi atë gjithë venin. Shtë pra. A vëtën, një kong nuk ka përmenimin tem, nuk që ka lidhje, një kong ashtë artë. Një konga është artë, është të përkuptat. Qka ka lidhe konga më vdesh me nudo? Unë qëta nuk e kuptaj, në të vjenët mas qërët ndikush. Eki, në të zhmije pagarusha, ka dalë ka kënu këtë bote e njef kur nudo s'ka dalë. Ka ba emën, pëse se ka kualitet në konga, dhe më thonë, konga është kulturë, është artë, është, edhe nuk është artë më vdesh. Jo, absolut jo. Ashtë, në të pjesën e vetë, e ka dhe jo pjesën e vetë, dhe më thonë që është e misi ku e di shkallë, po nuk guxon ti me shfrytzu artin për më ekspozu vetë. E kupton? Unë zdia jam i qartë këtë pikë. Kena këngëtare që ka qenë shumë këngëtare e mirë, ka pas zotë mirë, edhe ka qenë e veshur shumë mirë. Edhe? Po që e mënohet sa të mështu edhe me do të reja dhe mënohet mja t'i kaluat e me. Ajo është një sen negativ që ndodhë në Kosovë shambu. Mënohet mështy. Qësh ke që kemë mështy? Mënohet, jo, ato mënohet mështy, në thash, mënohet me konkuru me atë tjetërën. Po të kuptaj. Po të kuptan. E që është ma keqështë, se do më thonë, një njeri që u konën e shumë vite e ke pas, si një person, një këngëtare shumë e mirë, një këngëtare një zonë, mirë e ka pas, me të vërtet edhe ka qenën, të mënë veshje komptare dhe ka qenë veshje që i ka hije një femnës. Sot shambull e merë që ato e jashe klipin dhe mënohet më krasu me një tre. Në nuk mujmi me i vlerësu kënë këta orët. Nuk kemi profesionalisë në drejtim, po problemi ashtë janë dëgjonat elementare, dëgjonat vogla janë. Në nëse në të vogla që njëri i shef që së shkon. Nuk shkon, dhe që po kuptat. Nuk dush...
çdo shkëra, por me ditë dikam që total s'po di me kënuni, shumë kesh që kënon, nuk du të dhe me kom profesionalist, të se kemi vesh, krejt, apo kuptën. Êshtë interesante. Do të më thonë, në vend zonit aje, aje për mos, shive, për menimin tema aje, dipse dhe në televizor, për mos me dalë veç me jabon kështo, dhe që më di këmë usil, për ajtë për thamë atë dishka, por nuk është qëllimi që jam të kënumë në ati. Ati është qëllimi e këshirëm një lutë, nëse këshirë sa mirja, sa interesant janë vesh, sa në që sa është interesant. Ati është gabimi që e këshirë ti. Nuk është gabimi të nëgëna që e këshirë. Jo, nëse këshirë, edhe unë, edhe unë, edhe unë, edhe unë, edhe unë, edhe Rëthana. Qëndrisë. Qa me thonë, unë e... Ose bënja ma mirë, unë e si jom desh. Jo, unë e më ndoj kështu. Atër o konë, atër tashu, tashtu që unë e ici me kuën për atër shqyës. Sme me thonë ku gjë. Jo, është e vërtit. Se atër, unë sme me thonë dishka që atër halon është të dy vjetë, atëri i kom posë, o sme me thonë ku gjë. Ama unë e ici me kuën edhe kështu që jes. Vazhdoj me kuën. Vazhdon me kuën. Pse s'po del nudo për që ndërës me të po me kuën? Nudo. Se shot arsu ishme me ndollë. Unë e kjo se jam, jam vedetja. A më që të vesh kishë kështë dashtë që ka me thonën. Nudo dhe gjus me nudo ka dalim të madhë. Ka dalim, normal. Unë kuptan, se nudo është kiti të shka, se nuk më pani një klip që ka dalë të aman nudo. Ka sekuenca. Ka sekuenca, kuptuat e jamon, nuk do, nuk mundet më krasin, shambull ajo prezentu si alojme, nuk do. Kuptuat se nuk do i bje keqe të shka. Nuk do ki fotografi, shambull nuk do që është fotografa dhe i ban fotografi, nuk do. Edhe është modelimi, shambull, në mod që do të me boni një spot anë i të shka. A mo tash, nuk do edhe zhveshen, gjysë me zhveshen, nuk mund është mi krasu të dyjat njëtë. Filimisht vazhdum të këtë zhveshja. A më tash, nuk është interesant, asë përkërkan se jënë pësuma me ato dhe nuk vje interesant. Jo, jo, absolutë s'kanë qashojnë modi shka ma interesant. Jo, është këtë normalë, është tash edhe duke mu pajtu me atë sen që... Kjo nuk është shumë edhe tematik, nuk pëllu në rëllë shumë zhveshja, duke marë parasysh edhe... Zhveshja është shumë ma modern dhe shumë ma mirë, për mendimin të më zhveshja, kështu komplet, kështu me thonë shqip vlot, colak, colak haune, me thonë shqip, është ma mirë, se sot që përdolin videoklipe, se kjo është mënirë provokative, kanë provokim, që kanë të bonë, për shumë, këngëtort, shumica këngëtorve të estradës, sen, shumë të bonë, une po të thamë, një fë kësha ndalu, rëpësisht. Apo do me prezentu muzikë, po, dirë vlo prezento muzikë, s'ka problem, s'ka kërkush kur gjo kundra, apo pëtën? Apo do me prezentu sene tjera, striptize ku e di qka une? Kalashe e ka zhjetë rrugën shumë të mirë, e di e qka është lukri mua beti, aja është valtore, shko në valzon, lukri, ajo do me thonë është në kornizat e veta, aja është komplet në kornizat e veta. Të tjerat nuk janë. Shumë e vërtetë, sepse ajo është e përcaktu me që ka pëdonë. Po mirë, nga gjitha këto, sinqerisht të mundum se gjitha këto tema apo pikat jetës që përbalmi në gjitha momenti, përmbledhëm pak në pikat shkurta duke fillu nga themelimi, e ku jemi tani, planet, nga jeta private, nga jeta profesionale, gjitha këto, ne arritëm edhe deri tek fundi. Kështu që se cilin nga ne në qofë se ka ndo një porosit veçant, atëherë mundet lirisht me ba, për ndryshe, unë nga ona ime, që t'ju le hapsir edhe ekipes, pra që gjendemi këto në studio, që se cili ta bëj edhe për mbylljen në mënyrën e vetë për këtë vetë, ju përshëndes, ju uroj shëndet, mbarësi dhe mbi gjitha shumë dashuri për se cilin nga jo. Urime, gëzuar, jo vetëm për vitin e ri, për gjithmonë gëzime paqi, ku do që jeni. Dhe mërë fjallë në Musa? Mus. Unë kësha thonën, një mas parë jaurej fesa, dhe tëtë gjithë pesimtarve katolik jaurej krishtlindjet, fesat e fund vitit, edhe dhe tja vja fjallën se ata këngtarë cilë të kanë lonë fjallën se dhe tjenë këtu prezent, nuk dhe t'i lora hatë, do të dalë edhe publikisht, do t'ja tregoj edhe videot, dhe shpresoj që ma kanë dhonë fjallën edhe do t'i kemi këtu, do t'ponomi si televizion t'i kemi gjithmonë matë mirë, po nuk do t'bojnë dalim. Edhe njerë këmë thonën, të ne nuk ka VIP amateri, të ne janë gjithë, janë njësoj, kanë mu
kanë më respektu njësoj, kanë më afru gjitha mundësit njësoj, pa dalime, pa kujo, edhe do t'jemi televizioni në ashta, do t'jemi në tarme, do t'jemi televizioni dominus të në diaspor, shpresoj, me punën që të të bojmë, me gjithë ekipen, me drejtorin, me këtë ta, dhe një falemderim dhe veçantë, ja kësha dhe në drejtori që është një njeri që gjithmonë e ceki javlen, me thonë drejtor, ne e shumë hapsin, ashta, në televizionet tjera nuk jena hapsin, mirë po dhe që të hapsinën që ne e drejtori nuk duhet ne ta nashkallojmë, dhe ta mbajmë aty, në qofë se bajmë ato, në qofë se bajmë në veti, edhe në shëshri, edhe në ketë, atëre do tjetë një televizion që do të ketë sukses. Unë edhe njerë ju falem dëraj, si moderatore, vjeni një moderatore shumë me shkëllqyshme, këna pasën, si do mos të në vitin, këna pasën... Gjithë se bashku jemi. Gjithë se bashku, po me ty këna qenë pak si ma shumë në kontakt se beti diasporës shumë, këna pasë edhe, ka njerë edhe mos marvesh edhe dhe një shkami, po në funda petje këna kalu. Ska kuptim pa pas mos marveshje. Unë edhe njerë i falem dëraj. Se unë e përfutova, mësum, shtim e fol, shruja ndolin. Unë, mazi që peja fromi fund vitit, du mi ju falenderu gjithë juve në skenë, po dhe atyne mbra pa skene që po qëndrojnë gjatë gjithë kohës. Faleminder për gjithëve juve, faleminder për mundin që e bëni non-stop, po duhet dhe me ju falenderu ekipeve të misionev tjera, edhe me cikë se viti 2017 ko me posë shumë befasia në radio-televizionin Syri Blu, me këtë fjallë për ja uroj gjithve vitin e ri, po qëtë shëndet, fat, lumëturi, harmonim familje e suksese. Kaloni mirë. Qëndresa, ladies first. Okej, hajë, unë të vazhdoj. Okej, unë shpresoj që kjo është paraqitja ime e fundi për vitin 2016, publikisht. Për këtë arsye dhe shfrytëzoj rastin, qëroj gjithve festat e fund vitit, dëshiroj shumë shëndet, shumë dashuri, shumë fat në vitin e ardhshëm, falemderit shumë, kurse televizionit Syri Blu, me drejtorin Mosli Saiti, dëshiroj shumë suksese në të ardhmen, televizion që e vërtet gjdo dit vjen e rritët e zgjerohet, me ndaj që dhe zgjerohet edhe ma shumë, të kemi emision edhe ma interesante, e kështu me rralë. Atëherë, teleshikus të ndëruar të radio televizionit Syri Blu, këto nga Diaspora Show, unë juroj juve gjithat mirat, poqe, lumëturi, suksese në 2017, nga unë këllumëria apo qëndresa, natën e mirë brejë dua shumë.